Kushtetuta u shkel si tepe. Të pak të ngështu po vlerësohet nga Forumi Rinori Lidhjes Demokratike të Kosovës, që këtë mash zhvilloi një aksion simbolik për andërtesës së qeverisë. Si dhurat, vendosëm të hyrja këtë tepe, me që të tilë e ka shëndruar aktin më të lartë juridik e politik të vendit, duke e shkelur suar që kanë mundësi. Në përvjetorin e 16 të aktit më të lartë juridik të Republikës, të rinjtë e LDK-së të cilësuan qeverinë e udhëhequr nga Albin Kurti, si shkelsen më të madhe të kushtetutës. Sot duhet t'ja rikujtojmë kësaj qeverie, se gjatë mandatit të saj, kushtetuta e vendit tonë është shkelur plot 7 herë. Më pas edhe i listuan ato që po i cilësojnë si shkelje. Ministri i Arsimit Arbien Agosi ka bërë shkelje kushtetuese, duke ndërhyrë në kompetencat e komunës së Kamenicës për reformat në arsim. Ministra e Drejtësisë Albina Haxhiu ka shkelur kushtetutën me ligjin për Këshillin Prokurorial, e gjykata kushtetuese arrëzoi ligjin për mase të parakëshme të produkteve themelore në rast të veçanta të destabilizimit në treg, ministrës së tregtisë Rozeta Hajdari. Në mëstirash, guri theksoi se ligji për paga dhe ligji për zyrtarët publik po ashtu u rrëzua nga shkalla më e lartë e gjykatës në vend. Pikrisht kjo kushtetutë po cilësoi